Dashur miq, sot do të flasim shumë shkurt për një temë që është folur shumë gjatë. Do të flasim për lumturinë, për të cilën janë shkruar mira e mira libra, janë thënë mira e mira fjalë. Do të themi një formulë shumë të shkurtër duke u nisur nga parimet besimore. Cila është ajo formulë? E keni shumë afër. Mund ta jetoni në jetën tuaj dhe mund ta aplikoni shumë shpejt atë. Formula është kjo. I kënaqur me ato që të ka dhënë Zoti. Ndaj lirinë tënde vetëm se me Zotin. Bëu rob i tij dhe jeto me dinjitet. Jam pikrisht këto element që na i bën jetën tonë më të bukur, na i bën jetën tonë më të lumtur dhe një lumturi e pafundme na pret në botën tjetër. Në momentin që neve jemi të kënaqur me gjërat që ka vendosur Zoti për ne, me pasurinë që ai ka vendosur për ne, me aftësitë që ai ka vendosur për ne, me njerëzit që na rrethojnë dhe rrethanat dhe të gjithë mjetet dhe aftësitë që ai ka vendosur për ne. Dhe nga ana tjetër, kur jetojmë me dinjitet përballë tij, kur nuk e ndajmë lirinë dhe nuk jemi robër të frikës, robër të veseve, robër të presioneve, robër të dëshirave edhe të famës apo të xhelozisë apo të urrëties apo të gjitha veseve të këqija që mund të ekzistojnë, në momentin që neve i lëmë njan këto dhe vendosim qëllimin që na ka vendosur Zoti dhe jemi të lumtur me atë që ai ka caktuar për ne dhe jetojmë me këtë dinjitet dhe jetojmë me krenari për çfarë ai ka vendosur për ne, atëherë ne do ta shijojmë lumturinë. Ky është vetëm fillimi. Kjo është lumturia e kësaj bote. Por, në momentin që ne jetojmë kështu, një lumturi e pafundme na pret botën tjetër. Zbatoni këtë formulë dhe do ta shikoni se si do të jetoni të lumtur. Shijojni lumturinë. Nëse juve e keni bindur zemrën që të jetojmë me këto parime.